Në zonës përshëndetja, do flasim sot për fjalët me ngjyrim emocional në një kontekst të caktuar. Le të fillojmë. Të themi fillimisht ç'është ngjyrimi emocionues apo emocionor i fjalës. Ngjyrim emocionues i fjalës është qëndrimi i folësit ndaj asaj që thuhet, pra është një tregues i qëndrimit të folësit ndaj asaj që ai po thot. Pra, ne e dim që çdo fjalë ka një kuptim leksikor të caktuar. Përveç këtij kuptimi leksikor, fjalës i vishet dhe një ngjyrim emocionues. Si në këto raste, egërsi, tmerr, i bukur, i shëmtuar e tjerë. Këto fjalë kanë emërtuar gjendje shpirtërore apo tipare të caktuara, por nga ana tjetër kanë edhe ngjyrim emocional. Ngjyrimi emocionues ushtohet fjalëve sepse folësi kërkon që jo vetëm të shprehë, të jap një informacion të caktuar, por dhe të tregoj qëndrimin e ti ndaj asaj që thot, dhe këtë e bën pikërisht për të arritur qëllimet e ti. Si mund tjetë ngjyrimi emocionues i fjalës? Ai mund tjetë pozitiv dhe gjithashtu mund të jetë negativ. Kur është pozitiv, kuptohet që qëndrimi i folësit ndaj asaj që po thuhet është një qëndrim me simpati, pra e shikon personazhin apo dukurinë apo gjendjen shpirtërore me një lloj simpatie. Dhe fjalët e tilla që shprehin ngjyrim emocionues pozitiv janë dashuri, admirim, gëzim, entuziazëm, kënaqësi, mburrje, miratim, miqësi, urim e tjerë. Dhe ngjyrim emocionues negativ kemi përgjithsisht në ato raste kur qëndrimi i folësit ose folësi shpreh antipati ndaj asaj që po thot, ndaj personazhit, ndaj situatës e tjerë. Ngjyrim negativ kanë fjalë të tilla si urrejtje, përbuzje, zemërim, ironi, mospërfillje, përçmim, sharje, xhelozi e tjerë. Le të vazhdojmë tutje dhe të shohim si e fitojnë fjalët ngjyrimin emocional. Ngjyrimi emocional fitohet me rrugë dhe mjete të ndryshme, po ne po përmendim tri më kryesoret. Së pari nga përdorimi i figurshëm i fjalëve, së dyti nga përpashtesat me nuanca përkëdhelie dhe së treti me anë të intonacionit, duke lexuar ose shprehur atë që folësi thot me një intonacion të veçantë. Le të ndalemi tek përdorimi i figurshëm i fjalëve. Zakonisht kjo sigurohet me anë të metaforave, pra nëpërmjet mbartjes së emërtimit të diçkaje në vend të emërtimit të diçkaje tjetër. Në të tilla raste kur ne themi lepur për frikacak, pikërisht jemi bazuar në mbartjen e emërtimit. Lepuri është frikacak dhe kur emërtojmë një njeri me këtë fjalë, shënjojmë një njeri me këtë fjalë, do të thotë që ne kemi shprehur, kemi dhënë pikërisht atë tipar të këtij njeriu. Apo ujk për njeri grykës apo dhe tegër. Dhe gjithashtu, kur përdorim fjalën tapë për një njeri që nuk ka zakonisht një nxënës apo student që nuk mëson, apo për një njeri të dehur. Pra, kjo ishte rruga e parë për formimin ose për fitimin e ngjyrimit emocional të fjalëve. Së dyti, dim që një rrugë tjetër janë prapashtesat zvogëluese, të cilat e veshin fjalën apo i japin fjalës një nuancë përkëdhelie. Nëpërmjet prapashtesave, fjala fiton ose nuanca përkëdhelie, ose ndonjëherë fiton dhe nuanca keqësimi, pra dashakeqësie. Fjalët mmz, që siç e shohim ka një prapashtesë zvogëluese në fund, zën. Birth, pra bir i vogël, ajo prapashtesa zvogëluese th. I japin fjalës, janë fjalë me ngjyrim emocional pozitiv. Autori shpreh simpatinë ndaj këtyre njerëzve që u drejtohet me këto fjalë. Ndërsa fjalët hutaq, harraq, frikacak, përtac, gjumash, burrac e tjerë janë fjalë që shprehin antipatinë e folësit ndaj këtyre njerëzve apo personazheve që emërtohen me të tilla fjalë. Dhe së treti thamë që intonacioni veçantë luan një rol të rëndësishëm në ngjyrimin emocional të fjalëve apo emocionues të fjalëve. Në këtë mënyrë fjalët marrin një nuancë përgjithsisht talljeje,
për buzjeje, pra gjithmonë kjo varet nga qëllimi që ka autori që i përdor, një nuancë ironie e tjerë. Ja të provojmë t'i lexojmë me një intonacion të veçantë këto fjali të shënuara. Vërtet. Pra e lexojmë me një lloj ironie. Ashtu, përsëri me një lloj ironie, por gjithashtu mund ta lexojmë dhe me një lloj sigurie. Ashtu. Po. Megjithmend, përsëri e kemi lexuar me një lloj ironie. Vazhdim me tutje. Duke u nisur nga mendimi se ngjyrimi emocional është pjesë e përmbajtjes kuptimore të fjalëve, dallojmë dy grupet të mëdha ose dy shtresa në leksikun e gjuhës shqipe. Shtresa e parë është shtresa asnjënëse e leksikut. Ktu përfshihen fjalë të cilat nuk kanë ngjyrim emocional ose nuk marrin kollaj ngjyrim emocional, thjesht shënojnë objekte frymor dukuri nga realiteti. Dhe shtresa e dytë është shtresa emocionuese e leksikut, ku futen fjalë të cilat, përveç faktit që shënojnë diçka nga realiteti, ato shprehin gjithashtu dhe ngjyrim emocionues, si fjalët ëngjëlli im, jepus i thellë, yll, pëllumbi nënës e tjerë. Kam paraqitur disa fjalë që marrin lehtë ngjyrim emocional. I filloj me radhë. Fjalë që marrin lehtë ngjyrim emocional, grupi i parë i tyre janë fjalë që shënojnë cilësi, të tilla si i mirë, i keq, gojmjalt, i bukur, i tmerrshëm, buzëplasur e tjerë. Së dyti, janë fjalë që emërtojnë senda apo kafsh. Sorkadhe, përdoret zakonisht për të treguar një vajzë të shkathët. Pëllumb, për një djalë të bukur, por njëkohësisht që mbar dhe cilësi vlera jashtëzakonisht të mira. Gjeraqin, për një vajzë të bukur dhe të shpejt, punëtore. Ujk, e përmendëm dhe më sipër që përdoret për të nënkuptuar një njeri të egër, grykës. Dhelpër, njeriu dinak. Gomar, përgjithsisht njeriu e trash që nuk kupton. Derr, viç, sorr, buallic e tjerë. Në grupin tjetër janë fjalët që emërtojnë lule, bim, drur, zambak, kungull. Pra kungull e përdori me ngjyrim emocional negativ. Kastravec, trëndafil, karafil, manushaqe, lis e tjerë. Mund të jenë një grup fjalësh të huazuara nga turqishtja, si kasap, për një njeri teje të egër, surrat, e përdorim shpesh me një notë ironie për buzjeje, kalama, për një njeri të papjekur, ose nga gjuhë të tjera, nga greqishtja apo gjuhë të tjera, si dhaskal, nul, zero e tjerë. Gjithashtu, janë një grup emrash të sendeve që kanë cilësi të dallueshme, cilësi të cilat ne ja ofreshim njerëzve. Çelik, për një njeri të fortë, të qëndrueshëm që qëndron ballë të gjitha vështirësive. Yll, zakonisht për një djalë apo për një vajzë të bukur. Hën, gjithashtu. Tap, për një student apo nxënës që nuk mëson. Gom po ashtu dhe fyell po ashtu, pra kanë të tri emërtimet e fundit kanë ngjyrim emocional negativ. Të gjitha pastirmat, si o, uf, o bobo, o lele, y e tjerë, janë fjalë që mbartin ngjyrime emocionale. Dhe gjithashtu dhe njësit frazeologjike. E theu qafën në vend të shprejes iku, ose mirë që iku. E soli kokën, erdi, por është shprehur me ngjyrim negativ. Tene që e shpuar, thuhet për një njeri lafazan që nuk mban fjalët. Ti rëmbesh kokën, thuhet për një vajzë jashtëzakonisht bukur. Viti palpir, thuhet për një njeri i cili është i parrahur me jetën, por kërkon të duket më tepër se ç'është e tjerë. Pra këto ishin grupet e fjalëve të cilat marrin lehtë ngjyrim emocional, qoftë pozitiv, qoftë negativ. Le të shohim si e ka siguruar apo ndërtuar në disa vargje poeti ynë Infrashëri ngjyrimin emocional të fjalëve. Ne dim që përdorimi i fjalëve me ngjyrim emocional jo vetëm në jetën e përditshme, por veçanërisht në letërsi, në art, i jep
fjalës ligjërimit një vlerë tjetër, të jashtëzakonshme. Vash bukuroshe bariut që vjen me lërë përveshur, me zemërët të dëfryer e me buzës të qeshur, me dyshqera zandërduar të bukura si dhe vetë, në sythit tënd e shogaz që se kam gjetur në dojetë. Pra janë disa vargje nga poema Bakti e Bujsi. Si e ka siguruar autori, apo si ka arritur të ndërtoj fjalë me ngjyrim emocional? E ka bërë pikërisht në përmjet prapashtesave zvogëluese. Osh tek fjala bukuroshe, një zanorja ë në fakt tuk arënë, sepse është vajza bukuroshe e bariut. Buzës ë, përsëri me prapashtesën zvogëluese zë. Shqera zë, me dy shqera të votë sklafare. Përsëri kemi prapashtesën zvogëluese zë. Sythit në syrin tënd, pra kemi përsëri një prapashtesë zvogëluese. Pra në këto vargje, përgjithsisht, autori ka shprehur qëndrimin e tij emocional, pozitiv, me simpati ndaj vajzës, duke përdorur prapashtesa zvogëluese. Le të ndalemi në disa shprehje të tjera, dhe për secilën fjalë me ngjyrim emocional të themi fjalën asnjënëse shqipe. Kalama përdoret kur ne flasim për njëri të papjekur. E theu qafën, iku apo u largua. Madje këtu mund të tregojmë që jemi të lumtur që një person u largua nga biseda, nuk është më mes nesh. Proçk do të thotë gabim. I hurit e ilitarit i keqsas thuhet. Pra, thuhet kjo shprehje për njerëz që me një shprehje tjetër mund thonim janë të rrahur me vaj dhe me uthull, që s'kan fort vlera të mira. E solli kokën, erdhi, u kthye. Pra folëm për ngjyrimin emocional të fjalës, për mënyrën se si ndërtohet ngjyrimi emocional dhe pam disa shembuj konkret. Takohemi orën tjetër.